ndoshta nuk është momenti, ndoshta të shqetësoj. Në takimin letrar, rjeti i shkrimtarëve të rinj, u lexuan krijimet e 10 poetëve dhe prozatorëve të ri. Ky takim letrar u organizuan nga disa të rinj, ku qëllimi kryesor ishte në këtë sezon të verës të bashkohen edhe njëherë për arsye të artit përmes letërsisë dhe poezisë. Ishte një risi kësaj radhe që ne realizojmë poezi njëri tjetrit, edhe kjo ishte një ditë shumë e bukur pasi që nuk e kemi shohur më herët, edhe është një lloj, një mënyrë që ne të ndjejmë emocionet e tjetrit dhe sa i ka shkruar poezinë sa sot. Për të shkruar poezinë e tjetrit është një ditë shumë më ndryshe, sepse fakt e fut vetëm tënde në likon e dikujt tjetër. Në këtë eveniment, në fond, nuk munguan edhe surprizat e këndshme nga publiku, duke u paraqitur një vullnetar i ri i cili vinden nga mërgime dhe shprehi dëshirë të lexonte një ndër shkrimet e tij. Edhe të shkruaj, edhe të prezantoj gjanat në atë momentin ku jepet rasti. Këtu masi nuk e dhan rastin organizatorët, thash hajt ti pys apo ta shoh, a jepet mundësia e jot ta prezantoj poezinë edhe masi u bashkë e prezantova. Poetët e rinj që morën pjesë në këtë takim letrar ishin të qyteteve të ndryshme. Ata rrëfyen ndjenjat, emocionet e tyre për publikun. Arlinda Baftio, udhëheqëse e këtij grupi, tha se të rinjt kanë nevojë që të lexojnë poezitë e tyre, të njihen me njëri tjetrin. Ajo shtoi se ka një numër të madh të interesuar për këtë sferë. Gjithmonë aktivitetet që kemi realizuar ka pas interesim të madh. Këtë herë kemi shkuar me selektim për faktin vetëm se s'kemi dashur këtë temë asnjë jo. Organizatorët paralajmërojnë edhe takime më të shpeshta që do t'i mundsojnë të rinjëve që t'i shfaqin talentet dhe krijimtarinë e tyre.